Edhe venin po se po, po, Po ishin shko bëj, shko bëj listën e ushqimeve, e të zej venin edhe ti vjen pastaj prapë. E çik dorën. Hasniqi! A, nubi! O, ti, ku je të shku? Ajde se kam i muhabet me ty, moj. Me ka? Me ty. Me mu? Ulu, ulu pak. Pa do shkoj te lista. Jo, s'ke nevojë ti se ta ka bo Miki. Miki. Po, Aldo ka nevojë me e bo. Ma ka bo Miki. Po, ajo, Po, Miki, e, jam unë. Rezi, mër, Riza, qa jeni ju, mër, po mër. Ej, pash zotin e ma, po me na ardhë shoqja. Ancora. Po nuk vjen mos e fut. Po, sikur me na Kush me na ardhë. ardhë? Pa, një Une, une kisha puth direkt. Kush ë? Të bëj be direkt. Kush është ajo, o Me vlla? di se hupi këtë Kush lek është ajo, o vlla? Ish mo është bari jemi? kuj. Që i të thonë më burr? Është pa français, mon frère. Ça va ou quoi? Nuk i të bëm. E ka një shoqe burr, kjo që s'di burr që me thonë. No comment. Kishe shoqe. Pasha jetën e kam Ti për veç me që tu i kishe më, ti interesant ish puna jote. Ti si Te ka as shoqet, këtu as atje. te shoqet, te që tu, që ish puna jote, po. Ku me i majtë mend të ti? Me ty, a ti që, a di E te cigare, ti burri dhe Nuk kisha mujt me qu jetë me ty, bro. Qysh? Po të them sinqerisht, s'kisha mujt me të pas shok kurrë, bro. Pa di pse, A di bro. pse, a di më jo, po Se po ta unë kallzoj s'toleroj njerëz si puna Që po ta jote, bro. kallzoj unë, bro. Se ti mu s'mush me mbajt, bro, as jashtë. A di pse? Se unë e kam fokuse tjera, bro. Ti ki fokus veç qysh me dal me femra, qysh me dal me pi, qysh me dal me thy, këtë mu knaq, Gabim me e ke, bro. qëllit, Vallai pa pi gabim me e pa ke. në Fitness, që aty kur gjë tjetër, bro. Që si përsori të shon ty. Pa Vallai, shara, bro. po. Që Ani, aty, ti nashta menon në studio, kështu. që aty pak, është ka në kry një kongë, kur gjë tjetër ish. Pasha jetën unë, bro, Po jam shihesh më burr, jam po super i disiplinum në studio, punoj fort. Ty s'po të them që si i disiplinum. Jam i disiplinum, bro, për studio, një. Qysh m'dokesh ashtu, Fitness 2. Tani Po edhe këto m'dokesh, qefet more, pak i njeku Valla zemra se m'dokesh. i njeku qefet pak. Mu, po, që, Sa vjeç je ti Jozi? Unë po të 28. shë, unë të shë, të shë. Po ti S'mendon bro me ti për ke marak. familjen? Po shumë mendoj për familje, tani jam kohë me kriju familje. Edhe ke nis mirë. No, sinqerisht e kam. A ne me ka po krijon? Me Ane- Valbonën, a? E she jashtë kur dalim. Me Valbonën, a? Kur dalim e shini jashtë. Kur të dalim e shini jashtë me ka krijoj. Puna është kështu bro. Ti bro e ke Unë menjen, unë ti bro s'kisha je mujt, hala bro. fëmijaq. Unë me ty, bro, s'kisha mujt me qu hiq, bro. Po ti bro, Pa jashtë shara, në jetë bro. përditshme ti je zar jemi bro. Valla, bro, unë s'kisha mujt me Vallai qu- bro, veç Me ty me qu jetë, bro. që po qysh me mua s'ke punë me qu jetë në mua. Ti je, bro, Po si qysh, shoh. bro. A di qysh ecë ti, bro, si plagës ti, si, bro. Vallai Ti bro. edhe jashtë je qështu, bro, di Vallai, qysh bro. je si llapatan, bro, di qysh. Unë? Uuu. Bro, gabim bro. Qëta s'kisha mujt, bro, me ty me qu jetë. Të Unë e kallzoj jetë si rënë si 100 kile. Të kallzoj sinqerisht, bro. Vallai bro, po të bëj Vallai. be djalë më.